Një ditë pasi në çadrën e protestuesve ishin edhe profesues të partisë së CDU së Merkel dhe të rinjve të partive popullore europiane, në radhët të opozitës janë shtuar shpresat për zgjidhjen e kërkesave të tyre ndaj qeverisë. Deputetët e Partisë Demokratike, Jorida Tabaku, Aldo Bumçi dhe Ledina Alolli, thonë për Channel One se kjo mbështetje është jo vetëm për opozitën, por edhe për qytetarët shqiptar, të cilët meritojnë një qeveri të denjë. Përveç kësaj, kjo mbështetje tregon edhe mesazhin e qartë që ndërkombëtarët japin për kreun e qeverisë, ku kërkojnë zgjidhje të lira e të ndershme dhe qeveri të palidhur me krimin. Kjo tregon edhe një herë që nuk jemi vetëm ne, nuk janë vetëm qytetarët shqiptar të cilët na mbështetin çdo ditë më shumë, nuk është vetëm Partia Demokratike që kërkon apo që mbështet këtë lloj kauze, po janë edhe ndërkombëtarët që po na bashkojnë çdo ditë më shumë në kauzën që ne tashmë kemi ngritur. Mbështetja ishte e qartë, dy mesazhe shumë të rëndësishme mbështetëse për protestën, për kauzën tonë për zgjedhje të lira të ndershme, për vendosjen e demokracisë, shtetis drejtës, luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Mesazhi ishte i qartë. Besoj që do siç kanë ardhur mbështetje nga Washingtoni. Unë besoj sigurisht që mbështetja ka ardhur në rritje, nuk është se jemi më të fuqishëm sot se dje. Sigurisht që mbështetja e njerëzve është primaria, po sigurisht kur dëgjon që protesta ka pasur vlerësim edhe nga jashtë Shqipërisë, kur dëgjon që shqetësimet tona janë shqetësime të drejta, kur dëgjon që shqetësimi për zgjedhjet, për dekriminalizimin, shqetësimi për të realizuar një proces të ndershëm zgjedhor, ka pasur impakt edhe tek faktori ndërkombëtar, sigurisht që kjo është një mbështetje më shumë për njerëzit sesa për Partinë Demokratike. Protestës e opozitës sot janë bashkuar edhe një grup emigrantësh, të ardhur nga Greqia. Jemi bashkuar kësaj kauze të opozitës shqiptare si një ndër kauzat më progresive në lidhje me një protest shumë pasore, me një protest që ka vlerat e saj demokratike për demokracinë, për lirinë, për të drejtat e çdo shqiptari. Sipas organizatorëve, në protest do të jenë të pranishëm çdo ditë grupe të ndryshme qytetarësh, ku drejtuesit e Partisë Demokratike do të diskutojnë me ta për problemet që i shqetësojnë dhe japin alternativat për zgjidhjen e tyre.